Qyteti Shkodrës, por edhe njësitë administrative në qark, përballen vazhdimisht me përmbytje, pothuajse çdo stindimri. Muhamet Muça, përgjegjës i sektorit të okullimit dhe ujitjes në drejtorinë e shërbimeve dhe punëve publike, tregon se ndërhyrja është bërthuajse në të gjitha njësitë lokale, në mënyrë që të mos përballen me situata të cilat i kanë kaluar edhe vite më parë. Pa, deri tani ne nuk kena pas problematika, është një fakt që po punojmë me një ritëm të jashtëzakonshëm, pasi në kuadrin e plot të kësaj pune, ne kena një dhëthurit mirë edhe me Ministrinë e Bujqësisë, pasi edhe bordi i kullimit Lezhës po punon në disa lija kryesore, ku ne kena punu me kanalit e dyta dhe treta, a i po punon me kanalit e para. Pra një punë mirë po bëhat në anën e malit edhe me vijën e kufinit, pasi janë bardhë 4.000 metra linar në vijën e kufinit, është një pru i cili pothuajse nuk është bëhat asnjëherë. Muça shpreh se në bashkinë Shkodër janë 734.000 metra linar kanale kulluese dhe se po punohet me ritme të shpejta e volum të plot, duke u fokusuar kryesisht në zonat më problematike. Nga ana tjetra i tregon gjithashtu se nuk kanë munguar rastet kur kanalet kulluese janë përballur edhe me papërgjithshmërinë e banorëve. Është një fakt të cili në përgjithësi ka edhe papërgjithshmërinë edhe në mbetërinë edhe problemeve tjera, por është ne s'mund të mohojmë pasi kena gjetë edhe mirë kuptimin me banorë, pasi ne kena problematikat më edhe nga mbjellit që janë bua afër kanaleve në kanale, kena gjetë një mirë kuptim dhe kena bashkëvepru me njësit, po edhe me komunitetin cilat në fakt kanë të frutshme. Ndërko, në qytetin e Shkodrës, Muça tregon se problematike paraqitet arteria kryesore e kolektorit që derdhet në lumin Buna, por me ritme që po punohet, si pas ti paraqitet situate menaxhueshme pavarësisht se në afërsi të kolektorit ka edhe disa ndërtime.